Last Cage në Top Channel, share mes Ronaldo Sharkës dhe burime pram Top Channel kanë treguar se mes autores së programit të dashurisë. Ju shtua së fundmi stafi të emisionit edhe Ronaldo Sharka, ato kanë patur një përplasje të ashpër. Ky sherr vjen gati një muaj pas nisjes të bashkëpunimit të dyshes për emisionin e dashurisë që ka nisur këtë sezon të ri. Ende nuk dihen motivet e përplasjes së fortë të Sharkës dhe Muhamedit në ambientet e Top Channel. Megjithatë, nga një kërkim i shpejtë, vum re që ata më nuk e ndjekin njëri tjetrin në Instagram. A do të vazhdojë ende bashkëpunimi i tyre në program apo marrëdhënia u ndërprek kështu? Kjo mbetet për të parë në ditët dhe javët në vijim.